Përfaqësues të bashkisë së Librazhdit, Elbasanit dhe Kuksit, së bashku me Gizin për shërbime sociale, kanë qëndruar në komunën e Ferizajt për të shkëmbyer përvoja bashkëpunimi mes tyre. Nikoqerët e kësaj vizite para përfaqësuesve të këtyre bashkive paraqitën profilin e komunës së Ferizajt, ndërsa theksuan se takimet të tilla janë në interes të këtyre vendeve. Në konferencën ballkanike të cilën kemi marrë pjesë ne me përfaqësuesin ton doktor zotëri Shqyrim Mehmetin, i cili që është djekar nga konferenca e cila është mbajtur në Beograd, kemi dalë si qytet përfaqësues të Kosovës në nivelin më të mirë të ofrimit të shërbimeve dhe standardeve implementuese të cilat ne i bëjmë. Kemi qenë shembull për shërbime sociale të cilat ofrohen në qytetin e Beogradit dhe disa komuna tjera, shtete tjera të cilat kanë marrë pjesë. Edhe përfaqësues të këtyre tri bashkive të Shqipërisë theksuan se ky bashkëpunim do të ndikojë në çuarjen përpara të sektorit social tek këto vende. Ndërtimi i drejtorisë pak a shumë ngjashmëron me ndërtimin e drejtorisë tuaj të qendrës për punë sociale që ju e keni emërtuar, ne kemi një emër tjetër. Edhe ne kemi tre sektor në këtë drejtori, kemi sektorin e ndihmave ekonomike, kemi sektor për mbrojtjen e fëmijëve dhe barazisë gjinore, dhe sektorin tjetër të shërbimeve për familjet dhe individët e tjerë në nevojë. Përvoja juaj besoj se do të na shërbejë për të çuar këtë punë më përpara. Që në të ardhmen, kjo eksperiencë që ne po shkëmbejmë ndaj njëri tjetrit, do na shërbejë akoma më shumë për t'ju gjendur pranë këtyre grupeve. Qendrë sociale. Mendoj që bashkëpunimi jon, qoftë eksperiencat e duhura që morëm dje në Prishtinë, sot në Ferizaj, do na shërbejë më së miri, me qëllim që të ngrenim sa më mirë të shërbimin, që të korporojmë bashkërisht, meqense jemi kufitar dhe shumë probleme kemi të përbashkët, qoftë lëvizjen e fëmijëve, qoftë problemi i grave të dënuara, sepse tashmë ka filluar lëvizja masive mes nesh, martesat, lëvizja njerëzve, kështu që problemet janë të njëjta. Përfaqësues të Gizit, një herë iniciues të këtij takimi, thanë se Ferizaj është model për komunat e tjera në menaxhimin e sektorit social. Drejtorinë për shëndetësi dhe mirëqenie sociale, me të cilët kemi realizuar disa projekte, mendoj të rëndësishme, dhe që kanë qenë model dhe për komunat tjera në Kosovë. Andaj jo dhe rasisht në këtë shkëmbim të vizitave me musafirët dhe bashkëpunëtorët tanë, partnerët tanë nga Shqipëria, kemi zgjedhur komunën e Ferizajës që ta vizitojmë. Përfaqësues të këtyre tri bashkive gjatë ditës kanë vizituar vende të ndryshme të Ferizajt.